e kryen punën e përditshme të tij. Atë të kontrollimit të gjendjes së gjelleve në stall dhe shpërndarjes së ushqimit voluminoz. Këtë veprimtari Shkodran Aslani nga fshati Hallaç i komunës së Lipjanit na tregon se si familje e kishin filluar me njëherë pas luftës së fundit në Kosovë. Deri në vitin 2021 kishin bashkëtuar lopë qumështore, ndërsa tash e 3 vjetë mbashtojnë fiqa për majmëri. Të me njëherë mas luftës e ka fillu si biznes bobi. Ne pastaj i kemi ndimu, kemi qenë të vogël, i kemi ndimu. Dhe në vitin 2021 kemi pos ma shumë lopë qumështore. Ndërsa me viqave të më viqat e lopëve që janë koni, kemi rritë, nuk kemi mojtë kështu shumë. Po në 2021 i kemi hek lëpt, i kemi zavendësu tash me viqa komplet, edhe do në thonë punujem vetëm me viqa për majmëri, për mesh. So lëp i kemi posë në të ku? Po i kemi posë deri 40 copa lëp, ato jemi silë, po qmimi qumë shtitro shumë në të ku, diku 20 cent, edhe nuk e pam që po lavërdis më mi mojtë, edhe i kena hek. Edhe pse tash është shumë mirë, po na tash i kemi ndryshu, kemi bo me viqa, edhe kemi ma shumë lavërdit. Brenda vitit, ata mbashtojnë rreth 200 viqa të majmërisë. Numri tyne sot për sot në firmë është 70, Po edhe këto në knej, i kemi bo gati, i kemi të blim, Bugarije në Tukëror, 100 viqa. Për mi mbojt, në vore tash pe kilozës që i blim. Këta knej jënë pak ma të vogël, do të mi mojt pak ma shumë, do më thonë, tash dhe në vitin e ri, më rinë peshen, ta më përmishit. Në atë firmen tjetër që i kena me dollë tash, ata i kemi blim kilozës pak ma të modhe, për 6 muj veç bohen për treg ata. Po numri total është dikur 200, apo? Jo, 100. Po, ama total që më rini me krejt edhe ata që vinë edhe krejt? Po. Dikur rrët 200 viqa ju bjen me imbarështu për të në vitin. Po, tash për qembol, ata i blejmë, i bjen gjatë vitit 2-3 her me shqit. Se i blejmë për qembol që me pos, ju me shqit kejt për një ku, do një ku, do një ku, do një ku. Do thonë me moshat ndryshme. Qashtë. Për të ullur kostën e ushqimit të gjedheve, kjo familje, me kultura lavërtare, mbjell mbi 100 hektar tokë. Shumë do më thonë e sigurojmë komplet ushqimin për këtë këta viqa për tokës tonë, nuk nga bjen kur gjë me ble për ta. Vetëm... Më thoni e siguroni ushqimin këtë për tokës tonë, sa hektar tokë i punoni? Po i punojmë mbi 100 hektar tokë, i punojmë mbi 100, dikun të 55 hektar i kemi posur të mbjellët me misër, 35 me grur edhe livodhe këtu të anë që i punojnë, po jëmë përmi 100 hektar, do më thonë. So veti një të angazhumë përmi kry që të punë? Për kejtë të punë jëmë të angazhumë si për firmë, si për tukë, si për kejtë vetëm 3 vetë. Une me 2 vlaznit e mi. Apo mëni mi adolë? Po ja dolim. Ja dolim shumë mirë, bile kim ku edhe me pushu. Êshtë ma logarit me siguru ushimin ju vetë? Apo me bleqush? Po nërmal që shumë allogarijo me siguru vetë, se kësë të delë shumë herë ma e vugër se që me blejë. Shqitja e gjedheve është sigurt, derisa edhe qmimi është profitabil. Po shqitje e ka, nuk e kemë problem për shqitje, tregu vendur këtu do më thoni blejëm pa problem. Qmimi qush po si ndët si vjetë? Po qmimi është shumë i mirë, është dhe në 4 euro kilogrami që po shqitë, do më thonë është mimi mirë, është mimi mirë. Sa mujsh ju bjenë mu shqitë? Po i bjenë dikon një vjetë e gjysë maksimumi, nëse i bënë 800-900 kila, këfjolla. Po me shqitë në kilogram 600, që ato për një vjetë e 2-3 mujë e më rinë atë peshë. Lojë që i mbashtojnë më së tepërmi, është ai limuzinës dhe angusit. Arsyeja është se këto lloje arrin përqindje të lartë mishit.
Po llojet mas shumëti që edhe i preferojmë na, se janë edhe të mirë më popo edhe për me shtukila janë kjo roca kuqe, limozina që, është shumë e mirë, është edhe angusi, zi është i mirë, këtu janë dy llojet mas shumëti që i preferojmë na, po edhe që i kena për momentin shtovë. Dhe më thonë limozina e kuqe është ma e mira. E tash, që kjo limozina angusi që përthu, për dalim prej viqave të lobëve tona, so që ndrojnë me mish, në krasi me përqindje, dhe më thonë? Po, roca tuna, do më thonë që i bohën këtu në Kosovë, nuk shkujnë për mi 53-4% të mishit. Ndërsa limozina, që është tamën limozin, shkëndi në 65% të peshës trupi, do më thonë që i qetë mish. Edhe për atë arsye është edhe ma e letë mu shqitë edhe... A ka dhe kërkesa ma shumë për po, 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 po. Do më thonë si të vjenë të ashe që limozin e blimë, pa problem. Edhe i mishturës edhe gjithkosh. Sa i përket vakteve dhe cilësisë së ushqimit, ai është i lloj-llojit, i freskët dhe në dispozicion për 24 orë rresht. Pesha që shtojnë brenda një dite viqat në këtë ferm është 2 kg. Ushqimin ja pregaditëm, do më thonë, për çdo mëngjes të freskët. Ja përzim son, silozhë dhe kosht me mikser, ja përzim, edhe tana dy herë në ditë, mëngjes dhe mbrëmje ja qesum edhe tagjin. Këto ujën e kanë domovon që pinë në stop. Po ushqimin e kanë 24 orë, e kanë grozhin plot. Domovon kur dush hojnë, bin, e kanë grozhin plot. A jeni dini so shtojnë mbrana ditës kilogram këta? Po, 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 normal se i përcjellim ato shumë. I shtojnë deri në 2 kg ditje, i shtojnë. Sa i përket shëndetit të tyre, Aslani na thot se viqat që mbashtohen për majmëri, po thuaj se nuk kanë asnjëherë problem. Ta në përgjësi vinë të vakcinum prej dhenëve që vinë Kosovë. Veteriner kemi këtu që i bashkëpunojnë, Lipjan, po nuk shumë rol ka nevojë na një me intervenu, se vinë të shnush, vinë të mirë, do më thonë ai që i bjen i mon karantinë, në firën të vetë, një javë dhe ditë, nëse ka problem, nëj problem e kryjnë atë, kur vjen këtu, vjen i shnush. Do më thonë, këtë tash a i kina morë, ju në konë shumë shnush. Sa mujë shpiju vjen Po që ta jënë konë dikun 8 mujë, 9 mujë, që i kena morë, ata ne jënë konë pak më të dha, jënë konë të 11-12 mujë. Mbashtimi i viqave për majmëri vlerësohet si veprimtari dukshë më e lehtë, se sa e lovëve për qumësht. Po dalën shumë, se për shembull te lëp, pa i pos dy persona mu mirë me tu, me mjel, me lo sistemet, e lakofrizat, e shumë punë kanë. Po edhe tjetër a që se ki asë një ditë lirë kur me lëk, se ato dojnë për kujtese shumë atë modhe. E me vi që ama ndryshë, se vjenë që të 20 minuta në mëngjesja që ta gjinë dhe dele vazhdojmë ditën të punën në ora, ose ku dushi i lirë. Me lëk është ma problem. Aja, u sugjeroni dhe tri dhe tjirë në morë me këtë vegetaria, është e fështirë? Po vështirësit e vetë a i ka normal, po edhe fështirë nuk ka. Se për shembull, si lbi një javë dy kur ti merë, mo tana veç kemi qitë me hongër dhe mikëshyrë. Ja, normal ja sugjeroj, se nuk është pun pa fitim, edhe pun e ro nuk është. Normal ma mire me punu në vend tonin se me këshyrë me dorë në ikon jashtë. A mu në siguroni një po prapër me tjashtit për shembull? Po, pa problem, pa problem. No. Pa problem një po këtë mirë, për mu, për vlaznit e me, për familje të jam, pa problem. Subvencionet për të mbjella vlerësohen shumë të mira. Dersa sa i përket grandeve, Aslani thot se asë një herë s'kan përfituar. Po për tukë, do më thonë që morëm, o jënë shumë të mira, pej që jënë rritë fjalla, jënë shumë dimese modhe, jena të knoshëm, jena të knoshëm. Nuk është që si jëmë pak. E përveç, a merë një subvencion apo? Përveç, jo, po e në diqka nuk këmë apliku unë ajherë, si vjetë të këmë apliku për herë të parë. So është nuk e jëmë djeni. Nuk e jëmë? Jo, nuk jëmë djeni. E gronë të akëni përfitu në ajherë? Gronë dhe jo. Një herë kena përfitu në 2010-ën, 2010-ën, po jo një sakt, një grantë shumë të vogël, diko më lirë 20.000 euro, po konë. Ma kena apliku 2 herë, nuk nga kanë dhonë edhe s'lodhë me apliku.
Nga ferma për mbashtimin e viqeve për majmëri në Hallaq, shkojmë në një ferme edhe më të madhe në Sallabaj të Podujevës. Aty, tashmë kishin arritur viqat që ishin importuar nga vendet të ndryshme evropiane. Momentalisht, ata mbashtojnë 250 krenë në ferm, dërsa fale dhe kërkesa për mish, ata një numër të konsiderushëm të tyre edhe importojnë. Ideja ka qenë mas pore për nevojat personalet të familjes, të po pas jush që është punë e levardeshme, është kjo punë në ashtat datën prej para luftës që e mirë me këtë në aktivitet. Sa keni pas në kërës? Sa u konë numëri edhe tani qysh u zgjeru? Po me sa më kujtohet, kemi fillu me një atë dë, pas e të rritë, kata kata lë të është të numërin. Ka pas e që kemi pas 20, varsisht sa ka pas dhe kërkesë që kemi shqit, dhe po fatmesisht ka qenë një biznes fitim prësë. Pas e të rritë, kata kata lë të është të numërin. Ka pas e që kemi pas 20, varsisht sa ka pas dhe kërkesë që kemi shqit, dhe po fatmesisht ka qenë një biznes fitim prësë. Sot, sa i kini që i mbashtëni vetë edhe sa ju gjenë edhe me morë? Pa, momentalisht në kodrët kompanisë kemi 250 kërë që i mbashtësojmë. Nevojat jenë pak më të mëhoj edhe mund pra të asyjë nga dhëtë edhe të impërtojmë kohë zhjolla prej bashkimit Europian. Qëfar dhuje i përtani ma shumë edhe pse i një orientumë që ato dhuje? Kërkisa e konsumaturëve realisht në fakultimi me thonë që janë edhe të informumë për cilësin e mishit, lojët dhe i dalojnë për ima ndryshme. Kohë roca që në kësi zëvesh për mish, shorolej, limuzin, belgion blanj, besa është edhe një roca pak ma karakteristike që është angus beef. Blerja e viqave kryet nga përfaqësues të kompanisë, dërsa transportimi i tyre dhe në vendin ton zgjat rreth 30 orë. Është një produkt që realisht vlerësohet vizualisht, që detyrimisht do një përfaqësues i kompanisë me kon atje me bo për zgjedhjen e tyre. Transporti nuk është ku më disoj larg, fatmirësisht kemi edhe kamionat ton, kemi mundësi vetë me i transportu, realisht maksimumi që është edhe rregulli i Bashkimit Evropian, është 30 orë. A keni kost për të posë parësysht që i keni edhe mjetet e juve? A të bjenë, a erëzën edhe kjo kostën? Po, paka shumë erëzën kostën. Së tjetër i shkonë dhe se të këshëm pagu një transport dveçantë. Së është definitivisht transport i kushtushëm, që të mësi koshve. Në këtë fermë, gjatë mbashtimit, viqat ushqehen me ushqim voluminoz, i cili sigurohet nga fermerët vendorë. Kryesisht i ushqimi me ushqim voluminoz, misër, blumë, nuk përdorëm proteina apo silozhe ndryshme. Është një farforme, jënë kërit ushqimi është... Ushqimi natyres që ne posedojmë fatmirës që është në Kosovë, somë, tetelin, kosh, që si sana. Qështë me siguroni ushqimin edhe apo poshtë, apo nevojitet shumë ushqimi? Realisht nevojitet ushqim, po buaj që të sajtë shumica ko që nuk shkurte shqip nuk është vëzdojnë për nevoja të ushqimit koshve, edhe ma prej morën për tyne. Një farforme ju e këni kriju një zinxhir që ku përfitën... Po, realisht, përfitën edhe bujko. E ko produktin e shqip? Po, definitivisht e ko shqip të na. Brenda 24 orëve, viqat mund të shtonin peshë deri në 3 kg. Bunjaku thotë se kjo veprimtari është fitim pruse, edhe nëse viqat mbashtohen duke u ablerë ushqimin. Në rocat jenë genetikisht esuzivit për mish, prafërsisht është një mesatore prej 1 kg e 700 vëdhe në 3 kg brenda ditës mund të mishtu një kofshë. Është fitim prërës si biznes? Është fitim prërës të posë parasysh se nëse një kofsh edhe nëse blinë komplet ushqimin, maksimum me kushtu një 3 euro që e hanën mëna ditës. Kurse në kundrejt me peshen, aje nëse
është mirë me shëndet, atëherë mund të më shtudi në 3 kg, që është definitivisht një punë e levardeshme. Përqindja e mishit të këto roca variron nga 60 deri në 70% të peshës totale. Përqindja e mishit, sidomos të roca Belgium Blond që është, edhe se kushtet klimatike definitivisht që përshtatën ose kofshe, ajo është kofshe që jep produktivitetin më të madhin në vendin tonë. Sa sipër produktiviteti? Pa, nëse në kushte normale edhe na fotin e dur rritet ajo kofsh, ka mundësi me shku deri në 70% mesh me pagu. 70%. Këto tjera 65 ka që nështë bjen edhe push deri në 55%. Këto rocat tuna? Rocat tuna jenë pak më dëmta, variun veç mesatori është 50%. Sëmundjet edhe në këtë firmë në thonë se pothuajse janë inexistente. Sëmundjet se përket nuk kemi. Kofë që të vim për i Bashkimit Evropian janë definitive shtetit të zhvillume dhe se të mësë kontrolën veterinore e kanë nivel bagit duhur. Kësaj përket moment në firmë këtë është veterinore që është i autorizum për agjësunit veterinës edhe realisht është çdo ditë që i vazhgon kofsh, po, gjendjen e tij. Edhe pse s'kishin përfituar subvencione dhe grante, kjo familje me mjete vetanake synon që në të ardhmen të rris numrin e viçave për mbarështim. Nuk kemi përfitu, se kriteri kryesor të grondet është me posë tuk të punushme, e fatkesisht aton kemi, po nuk e kemi sasin edhe që i korespondon me kretë e kofshëve. E subvencione? Jo, nuk kemi. Nuk keni? Jo. Kretë është me... Me forca vetanoke. A keni plan me uzgjeru në tarmen? Mendojmë tarmen më uzgjeru, po shpresoj nëse veç vazhdojnë në këtë intensitet punës, po shpresoj që vitin arshëm veç këna me posë një sasit konsiderushme të kofshëve. Pas krimit të zinqirit me blerën e ushqimeve nga fermerët për ushqim të viçave të majmëris, kjo kompani kishtë ndërtuar edhe zinqirin për përpunim të mishit. Nga ferma ku mbashtoheshin viçat dhe gjende i thertoria, pas therjes mishit dërgohej në pikat e shitjes në mishtore. Ose që po të dhe vetë, prej firmës shkon tërture, tërture therët të mbromje, kontrolluat prej veterinorit, në mëngjes, dohet në kaskota, ngarkuhet dhe vjen të në mishture. Kusë këtë në mishture e pojnë ndarjen anatomike edhe i ndojnë pjesë për misër e këtu, se cilën përmanë në vetë. Qysh ndohën, so pjesë ndohën, a bëmën e tregu, do më thonë? Pa ka shumë, ka shumë pjesë, ka shumë njëra që mundët më ndohë, parësisht edhe për kërkesës klientit. Sa mënyra i ndoni ju, dhe më thonë? Paj, pra fërsisht me numër nështë e kalën 60. Bunjaku në sqaron se evoluimi i kërkesat të konsumatorve ka ndikuar edhe në përgatitjen e mishit për shitje. Sa i përket sigurisë së produktit, vullosja e tij na thonë se është dëshmi që therja gjedhës është kontroluar nga instancat përgjegjëse për siguri të ushqimit. Të morë pasysh që paka shumë që edhe sufra kosovore veç kanë kalu shkurt mësë me përdur këmë ditëso dhe në njërën tradicionale, të po edhe në përrejtë sociale në njërën internacionale, ko kërkisa për i mandë dërëshmeve. Qka shitët ma shumë? Qka i bjenë më shitë? I bjenë që ka mënyrat përgatitjes ku pjesë mishit dallojnë për nga cilësia, në ka që shitet me ashtë, ka që shitet për gjellëna, për pjekje, ka mënyrat pjekjes në ndryshme. Ta, ka kërkesa ma shumë për mishë që tashtë? Po, në krasi me vitet e kalume, ka kërkesa. Është 1% në shtatë, më në më përmi 20% që ka kërkesë ma të madhë mishë. Vullosja është një loj
garancioni është, edhe për për vlerësin që për klientin që është mish i kontrolluar. Mish i kontrolluar. Kontrollimi bëhet i rregullt është. Po kontrollimi bëhet me autoritete kryesisht agjencisë veterinës të ushqimit të Kosovës. Në vendin tonë janë rreth 60 objekte të licencuar nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë si thertore të aprovuara që kanë të drejtë të ushtrojnë veprimtarinë e therrjes. Këto thertore fillimisht janë nënshtruar një komisioni licencues i cili është profesional dhe i cili mbikëqyr gjitha kushtet e kërkuara ligjore sa i plotëson objekti për të ushtruar veprimtarinë e therrjes. Pastaj pas marrjes së licencës, thertoria mbahet në mbikëqyrje gjatë gjithë kohës sa ajo operon, sepse gjithmonë është obliguar që gjatë procesit therrjes të qëndrojë një inspektor veterinar në objekt, i cili kontrollon kafshën para therrjes, gjatë procesit therrjes dhe kontrollon mishin pas therrjes dhe pasi të plotëson gjitha kriteret, bëhet edhe vullosja apo damkosja mishit dhe gjithë konsumatorët kur blejnë në mishtor apo kudo që blejnë ata misht freskët, e shohin sepse në karkasa gjithmonë shohin edhe vullën e kontrollit të inspektorit veterinar. Lamir Thaçi, zëdhënës në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë, na shpjegon se kafshët që mbashtohen për therrje në vendin tonë kontrollohen gjatë procesit të rritjes nga mjek veterinar të Kosovës, përpara procesit tjetër kontrollues që aplikohet në thertore. Këta që i marrin kafshët për rritje, për trashje, që quhen për majmeri, për therrje, sigurisht që fermat gjatë gjithë kohës mbahet e mbikëqyrur, gjendja shëndetësore e kafshës gjatë gjithë procesit të zhvillimit saj, deri në fazën kur vjen është shkon për therrje dhe aty pastaj në thertore pritet nga veterinari, e pret veterinari një kafshë të gjallë dhe kontrollon para procesit therrjes gjendjen shëndetësore të kafshës, pastaj edhe në linjë therrjes ai qëndron aty, kontrollon gjitha organet e brendshme gjatë procesit të hapjes së karkasës dhe ne faktikisht të gjithë inspektorët që i kemi në teren, gjithë ata që kontrollojnë janë gjithë profesionistë të fushës së janë mjek veterinar, janë profesionistë të shëndetit veterinar. Ndërsa, ato që importohen, edhe pse posedojnë certifikatën shëndetësore dhe pasaportën e tyre, kontrollohen edhe nga mjeku veterinar, i cili qëndron në pikat kufitare. Çdo ngarkesë që vjen nga importi, ajo kontrollohet në pikë kufitare nga doktori veterinar, kështu i quajnë ata në kufi, dhe aty secila kafshë vjen me pasaportë dhe certifikatë shëndetësore të lëshuar nga autoriteti i vendit origjinës, janë të gjitha të dhënat mbi gjendjen shëndetësore të kafshës, gjinia, mosha, raca, gjitha janë të përfshira në dokumentacion, kryesisht tani janë duke u importuar nga vendet e Bashkimit Evropian. Dhe pas kontrolit që kryet në pikë kufitare nga ona doktorit veterinar, ngarkesa shkon në shtollën apo fermën e thertorës, aty qëndron në ditët sa është në ditët e caktuara sa derisa kafshat pushojnë, sepse ne përveç që kontrollojmë aspektin shëndetësor të sigurisë, ne jemi përgjegjës edhe për ruajtjen e mirëqenjes së kafshëve.